Hello! Dhe përshëndetje. Shpresoj që të jeni mirë që të gjithë. E di që unë kam bërë prap mungesa me videot, por kam qenë vërtet shumë e zënë. Sepse si që dini në bar gjithmonë vinë të njerëzit dhe unë nuk kam pas kohë të bëj as edhe një lloj video. Dhe pse kam dalë kohë gjatë dhe mund të bëja video kur dila kur kështu, por si është kur jemi njerëzit e tu që ke vit e pa i parë, normalisht që s'ke kohë të rishë të merresh të bësh video, apo mund t'a kenë dhe bestia, nuk e di. Nëjse, gjithsesi. Sot, për ata që nuk e din, unë kam ditëlindjen dhe bëj 22 urit apo, e di. Atëre, unë thashë këtë video të anisja tani, shpejt e shpejt, të rregoj disa gjëra që kam marrë për ditëlindje, me qëse më duhet të iki të bëjmë gati, sepse më duhet të iki për drek me prindrit edhe me arin. Atere, si fillim, që të rregoj ta. Kam marrë të dy të lumbacet. I kam marrë të vogla për arsye se unë si vjet nuk doja që të merja të lumbacet të mëdha, sepse çdo vit kam marrë të lumbacet shumë të mëdha dhe plus kur bëra 20 marrë të lumbacet të mëdha fare. Edhe nuk e di, mu bë shumë bajat ajo me ato mbacet e mëdha. Nuk është se kam ndonjë, si i thonë, për si i thonë vjetor, la, di unë qanë këto që bëti jo 20, jo 25, a nuk e di ku shpesojt shumë në ato. Tere, ka marrë këtë, më falni që jam shumë më, po më duhet të bëjë shpet e shpet edhe të ikit të vishem. Ka marrë këtë një gjithin, ka marrë edhe, se të thonë për qaj duhet kjo, ka marrë edhe gjitha, sepse kam shumë idera që dhe shikoni më vonë. Ka marrë fjango, po kjo është e hollë. Ka marrë edhe këtë të trashën të bardha. Atëre këtë e ka marrë sepse kam parë një ide shumë të bukur për të bërë një fjango te koka. Që dhe këtë do e tregoj pastaj se si do e bëj. Dhe këtë e kam marrë sepse kam parë një ide super për të lëmbacet që jam bërë, e din që ose keni ide, për jam bërë disa të lëmbacet shumë, shumë virale me disa fjango. Dhe unë të është t'i bëja vetë sepse këtë së besoj se mund të ketë të gatshme, vetëm po t'i porosisjet që të t'i bëni, po unë më mirë të i bëj vetë. Si pas asaj i mundjes time dhe shpresoj që të më dalin mirë. Atere, tjetër kam marrë këta qirinë sepse kam një shandan shumë të bukur, na që temo në duhet ta bëj pak aesthetics, vintage, sepse e keni parasysh, sepse dhe tortën e kam bër, e kam porosit në ato torta që janë bërë tani shumë virale. Unë në fakt e doja mini tortë, po me qënë se në Tirana këtu në Vlorë nuk stilni, këtu në Vlorë nuk bëjnë, e porosita tortë normale, do më thënë. Por nuk e kam marrë akoma, sepse në ora 4 dhe të vete ta marrë. Atere, apo se harova t'ju thoja, unë temën e kam të bardhë me silver, ndaj po shkoni shumë gjëra silver këtu. Nuk të jeta bëja gollë me që se mua nuk më shkon fare, po fare me fustani. Dhe fare. Tani unë nuk e ditë, në syrin tim nuk shkon të azio gold me fustanin tim. Ndaj i zio të bëja silver. Sepse dhe fustani është me disa perla, po paka shumë në ngjyrë silver. Anë të bardhë, diçka të tjerë, se nuk e kanë shumë të fokusuar në trup, por gjithsesi, kam marrë këto pjatat. Kam marrë peceta të bardhë me silver normale. Kam marrë ato të lëmbacet. Kam marrë si këto 10 copë, sepse më shumë dua t'i bëj gri, që të vë ato fjangot e bardha. Dhe 5 këshu të bardha, 2 të këto të bardha, tek njëra të bëj 22-shin me cica, dhe tek tjetra, dhe tjetra do shkruaj Happy Birthday me këto. Këto i gjitha tek Jumbo, ishte 8 qilek një në ato, unë kam marrë 2, se si dje mund të mos më të linë ato o shkronjët. Kam marrë qirint e tortës, normale që s'kam marrë një kam marrë 2, se si që thash për 22. Kam marrë mbulesën e pavotimës, kjo është që kështu si rjetë. Tjetër kam marrë këto godat kështu. E di që e shkoni që shapë kështu, po thjesht doja të bëja një provë që parë me ato dzicat të godo.
kam marrë të bëzhur lukun tek linja. Thjesht sa për të krijuar atë idenë e silverit, të bardhës, sepse nuk isha shumë bizhu gjyre silver. Kam marrë të varsin tek jumbo bash me perl, ka dhe disa gore të në tu, nuk të fokusuar për shumë, po hajtë ma. Kam marrë edhe vëth me perla, sepse më tha mami, miri, më qënë se jam me perla ta kombinosh me varsin, por unë arrova që unë i kam një palë vëth shumë të bukra që janë me flutur të pjesa këtu, dhe poshtë kanë perlën që i varet. Po gjithësësi dhe ato i në punë. Kam marrë dhe këto, normale, me qënë se fustanin e kam me perl, doja të bja dhe perlat e kësyt. Pas taj kam marrë një gjithë, sepse nuk isha një gjithë qërpikësh, kam marrë edhe qërpik të klinja, me qënë se ishin tre copë, për një psilet, pëse më së të marrë. Dhe e fundit, pa, e fundit është kjo. Këto e kam marrë tek një qumë që shiste në lungomarë. Është me pel, edhe ka këtë fluturën. Ka që ishin për tani. E, do filmoj me janë, se të ma tani një bati shumë vonë, më duhet i ki të bëjmë kati, dhe të i ki për dek. Bashkë të ashe me më vonë. Bye! Ari! Bëjmë qinë qinë me mami! Qinë qinë! Qinë qinë! Qinë qinë! Qinë qinë me nënën! Qinë qinë tuaj mami! Po me gjyshin, po babaj! Qinë qinë edhe babaj! Qinë qinë! Hello, unë sa po erda nga dreka me familjen, kësh outfiti, kësha vesh edhe takat normalisht, se normali ku dove dhe me shapka, po me qënë se unë nuk jam mësuar shumë që të mbaj taka, i hoqa dhe vesha shapka të qyqy që kësha marrë shapkat me vete, se nuk e di dhe me ten. Tani më dhe të ndrojem, shpiti shpejt. Dhe i mërë dika për floku të puzu se nuk e di se qa. Thjesht do heqë fustani dhe të veshë roba të shpis. Edhe duhet t'i futem punës që të reguloj gjërat. Të reguloj atë vëndin aty të murit, këtë vëndi këtu komplet. Do vjetë një si tip përde e barë. Që të bëj atë pjesë me të mbacet me këta. Dhe shikani pas pak. Okej, unë tani jam ndruar. Jam vesh. Dhe më duhet të merë me fjongot e të lombacave, të fryet të lombacet dhe të filloj t'i ngjis fjongot në për të lombace. Gjithsesi dohe filmoj qëto gjë. Tani qëto gjë, qëto gjë fare fare jo, se ca pjesë të i presë, se nuk është nuk është të tregoj fix fix me detaje sa të lombace të fryet apo këtë unë. Që këshu do shihemi për pak.
disa, si që shikoni. Do shuri një të hëmbat se dhe të provoj se si do më dalë. Nuk e di, por shpresoj të më dalë një. Ola dhe të lëbatja. Tani shpresoj që kjo mos të më pëlcasi nga kjo. Se unë di që ka të lëmbatë që pëlcasi në qëmë se i hedhë në gjithë. Zakonisht, tek video që kam parë unë i më gjithë nga tak. Po, hajde ma, bëm një provë me këtë. Po në gjithë mi. Po në pëlcit i dojnë i blim atak. Nuk e di pse i marrë çdo gjë i edhe më thënë që blej. Ta provojmë tani. Nuk i hodha shumë. Nuk pëse se në gjithë. Shumë e ujshme. Më duket nuk do njësi. Nuk në gjitë. Nuk në gjitë. Nuk në gjitë në të lëmba, se nuk në gjitë. Më duhet të ikë të mplej atak. Se për kjo gjëja nuk përnë. Shpresoj të më gjithë me atak të paktën. Kështu modë më duhet. Ti ki prap në dyqan të një, dhe të blej atak. Me këtë gjënë, këtë të i pëse fjamë më bëj bardhë. Kërse me bardhë, e bardhë komplet, nuk e di sa do të duke tu. Më thënë që ka një pak, ndryshoj komplet në gjyrë. Kjo nuk është në gjithë, si është ndryshoj në gjyrë. Fjamë. Nuk e di, me thënë. Përfundim fjangove i gura në gjithë këshu se nuk në gjithë të tasë me atak. Tani mund të duke që ka në gjithë, po s'ka gjë. Gjithave ja kam blënë to shumë të gjata se këshu ishte edhe të kajo video. Kam për të tëre të lëmbacet me nga tre, se do të ngarkoj shumë fjango, se do bëj dhe fjango në të koka ime dhe do duket shumë me fjango. Ta janë dhe të lëmbacet të mbaruara. Tani unë si për kam për qasht. Tani më duhet të bëj të bardhat. Të bardhat, nuk është se do i bëj me fjango, thjeshtë si që thash tek një nga këto, do bëj 22 me dica, po nuk e di sa do më ngjisi. Se... Kënë gjithë si që pas ka marrë unë të këto lojtë të lëmbacesh nuk në gjithë. Dume të me sa provova fjangot nuk i në gjithëte. Asa ataku nuk i në gjithëte dhe i kam gjithë me skoqë. E nuk e disë të jabë për 22-shin. Qopse nuk e bëj dotë, të e lëvë. Të mbaj thjeshtë ato të lëmbacet që kam me nëmër 22.
E do bëja të me happy birthday. Do bëj dy si ato. Me qënë se këshu me numra nuk kam. Kam marrë vetë me shkronja, se me numra duket nuk ish. Po, nejse. Këtar nuk bëjnë do të shumë të mërë. Po. Me kaj sa fryen. Këta mund të bëjmë një 22 të vokër. Që nuk e di sa mund të më duket në kamerë. Shpesoj më së pëllcasi. Tani u si la besi me trike, po hajt ma. Në dojmë tani të bim e këtë në këtërim këtë në. Dhe që kam hap. Kam hap. Shë i kjo mirë ka dalë. Në kamerë do duket këshu për sprakë se i se i thonë. Po, s'ka problem. Dhe bëm dhe të lumbaci. Tani të bëj një të parës tjetër dhe të shkruaj happy birthday. Tani unë të më duket e afrë që këmë shumë në tjetëra isha vas më plas. Se duket që shumë transparente. Ti s'ka do më ri kjo këtu. Jasë që nga shumë e madhe. Një soj, paska hot kjo. Tani unë e kam bërë vetë këshu jo simetrike, po hajtë ma. Dë bide një tjetër këtu. Dhe emrin këtu poshtë. Këta e kam bërë vetë këshu shtrëmbët. Duken që këto gishtat këshu se... Tërë në guatë. Tata! Uzjua dhe Ari. Ari po shikon të lumbacet dhe kërkon të pimari. Të pëqej, mi ka bërë mami të bukra? Për nuk lëhet në ato mami sa të prishen. Frye kështu si mami. Frye si mami. Ari. Ari. Frye si mami. Dhe hello për sëri.
Atyre unë vajta që të mërja tortën. Për fatë keqë, nuk mund të filmoj dot, sepse nuk e kisha në plan, por torta ime është më gigantesque se që mendoja. Të me thënë, mendova se ishte një tortë e vogël, po ajo që nga guxha, guxha e madhe. Kjo është edhe torta, të me thënë si që mund të duket, është super e madhe. Të me thënë, ajo mund të jetë diku të 5 kg tortë, pa frikë, sepse të rrugës më janë në thyrër krahët duke mbajtë. Nuk është se kushtoj, pra ndaj më duke që di që është goxha tortë, por nejse, gjithë se si ka dalë super e bukur. Ok, ajo 22 larkë nuk ishte si që doja unë, po është ka probleme. Dhe tani më duhet të bëj gati gjërat e tjera shpejt e shpejt që ti vendos këtu edhe të filloj me linjën time, sepse ajo torta si që ju thash është pak e madhe dhe nuk e nxen në frigoriferin tim. Daj, më duhet të bëjmë gati gati shpejt, sepse mu të shkry në momentin në moment, na që është me shkum. Dhe me thënë, pisa më e madhe është me shkum dhe mu të shkry direkt dhe se sa të më dalin fotot keq, skandal, preferoj të nëzitoj. Tani më jam posoj se gjusëm gati, dhe me thënë, make-upin e kam të thjesht fare, nuk kisha nerva të rjetë lysha, të zhgurysha, thjesht do vë këto perlat. Vetëm perlat, jo gullet. Kësh edhe luku. E kam bërë pak të thjesht, nuk është se... Atë varsin titur nuk e bura se më duke që pasi shumë më ngarkuar. Vëqen se jam e pak e ngarkuar këti lartë. Këto perlat nuk i bura që të gjitha bura pak, se zdo e të bëjesh aji perla, perla, perla. Pyrës e luku, unaza që e kam pas. Dhe kështu. Ta vendosë këtu, se unë jam duke vendosur të umbacet. Daj... Nuk tu kam unë të umbacet me fjango, tu kam unë 22-shit. Tani më duhet të vë këto, sepse kam marrë këto këshu. Mëra këto. Tani që vajtë për tortë, mëra dhe këto. Taj, më duhet këtë frytë dhe të nëzitoj, sepse kam hanë se më në shkrim torta. Kam shkruajtur happy birthday se nuk duket shumë nga drita. E mbrapa. Kjo është tavolina.
Dhe me thënë tavolina nuk ka përfunduar sepse këtu do vjetë torta. Dhe këtu ka vëngë të amaretta, çokolata Milka edhe Twix. Pufka, Monster, se nuk gjeta do të friz, të bardh. Dhe kam vënë ato dy të mbacet e vockla edhe këta me fjango. Nuk pata shumë vënd për t'i vënë këtu ato me fjango të gjitha, se s'kisha dhe shumë gjithë, plus nuk shëndrojnë. Mami, e të në qitë, mami. Të që mami fja tje? Opa! E të në qitë, mami. Të të në mami, të tja guri ate, të tja guri ate. Tante guri a te, tante guri a te, per mami, ne vinci mami. Bravo mami. Cosa per mami? Indesi ci rinti mami. Opa, piccia le mie mani qui. Mami, vinci, bravo, bravo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Të mja pësh një cik mamit. Do ham edhe tortën. Po, do ham tortën eve. Po. Që do hasht i tortë? Fu, do t'i frysh? Prit, mami. Të numërojmë me mami. 1, 2, 3. Bravo! Dhe mi më gjestin nga dita tjetër. Atërë, unë jam qërë shpejt. Se Ari qëtë shumë shpët në mëngjes, qëtë në hora të teca, di që ka e tijë. Dhe me qënë se u qave shpejt, fillova që të editoja videon, sepse më dhëta hedhë sot, dhe pas që nuk kam një mbyllje, dhe thash pëse mos të bëja tani. Ne jemi quar, kemi ngrë mëngjesin, por Ari ka që shpa që po më kërkan vetëm tartë. Dhe thash të bëja mbyllje shpejt, dhe të mërë me Arin. Shpresoj që ti këtë pëlqyer shumë video. Mos harroni të më lini disa komente poshtë. Mos harroni të bëni like, share dhe një subscribe të vogël, sepse nuk ju gjen asgjë. Çdo gjë është falas. Kurse paguani lek. Teksto. A, po dhe diçka, shumë faleminderit të gjithë që më keni uruar për ditëlindjes, sepse nuk kam mundur që t'i kthej çdo lloj njeri u përgjigje, por avash do i kthej mesazhet. Bye!